Qilltarët e komunës Sarajt e kanë kontestuar propozim buxhetin që është dhënë atëherë, qilltarët e BDI-s, po ashtu që është dhënë nga kryetari i komunës së BDI-s, kanë pas vërejtje që të korrigjohet ai buxhet dhe kuptohet ta votojnë edhe qilltarët e BDI-s. Dhe ju folët për korrupsione për zdiçka, edhe në nivel komunal të Sarajt, dhe atër parashtrohet pyetja pikrisht këtë që e thash se pse qilltarët e PDSH-s e votuan atë propozim buxhet. Flasim për buxhetin e shtetit për 3 miliard euro që do t'i harxhon kjo qeveri dhe që një pjesë shumë e madhe atyre mjeteve janë paratë e shqiptarëve. Dhe ne kërkojmë mjete nga ky buxhet. A është mirë me që unë do t'jap llogari edhe për ata këshilltarë, edhe pse edhe ata do t'lasin vet. Po është mirë edhe ti të japsh, jo mu, qytetarë, pse e ke votu në fillim vitin buxhetin e shtetit? Një. Dhe pse e ke votu ju dhe partia ju që 10 vite këtë buxhet që i diskriminon dhe i varfron shqiptarët deri në atë mas sa që kam problem me idarën, me bukën e gojës? A pse kanë votu këshilltarët e PDSH-s në komunën e Sarajt dhe ju pse se keni votu, a din ta flasin të vërtetë. Ju nuk e keni votu për shkak se ai buxhet nuk ju ka pëlqyer. Grupi ju, Rafis. Se di grupe, në vend të flasim gjërat ashtu si janë. Për shkak se ju keni probleme të mbrendshme në Saraj. Nuk doja t'i them po ju, insisto. Dhe tash del sa vizionar ki votimi i grupit këshilltarëve në PDSH-s Saraj se ka përkra, ka parandaluar ndonjë konflikt më të madh aty. Mes jush. Ka parandaluar në konflikt më të madh atje mes jush. Vetëm kjo ka qenë arsyeja ju pse se keni përkra për shkak konflikteve mbrendshme që i keni brenda në parti, në BDI. Jo për diçka tjetër. A këshilltarët e PDSH-s në Saraj kanë votuar për shkak se ju e shtonë se nëse nuk miratohet buxheti, nuk do të ndërtohet shkolla e mesme në Saraj që 10 vite është e keni projekt në letë. Dhe hajde kanë thonë, hajde mos po e ndërtojmë, edhe aty prapë. U pasë se s'është. Nuk është ndërtuar. Këtu janë gjërat. Dhe sa për djeni, nuk mund të amnestoni, edhe ja edhe nëse e kam votu, e din sistemi si është i komunave këtu, me kryetar të fort. Këshili mund të edhe mos ja votoj një herë, 3 muja i shkon me buxhet për koshën, edhe një herë nuk ja voton, shpërbët këshili, prapë se një bën kur gjanë. A aj kryetari i komunës dijet kush e ka zgjedhë dhe kush e ka vendosë ati. Unë jo, e shasë edhe ju jeni pishman, për nuk është vonë asë njerë të jeni pishman, se asë një pun të hajrit nuk ka bë për komunën e Sarajt. Për komunën e Sarajt talëm anë është pak. Flasim për këtu, për budgetin e shtetit, dhe që bëjmë ne unë e ti si deputet, që vim pre asaj zone. Unë këtu kam propozu mbi 50 amandament, mbi 30 janë për komunën e Sarajt. Dhe besoni gjitha janë ato të nevojshme. Me pas vullnet politik gjitha tash mund të realizojnë. Pse nuk i keni propozuar ju? Pse keni pritur tani, dvini kur ka kalu buxhetin në fillim vit? Pse nuk është para pa asnjë investim në komunën e Sarajt? Pse nuk e bëhet që të ndërtojsh ushqyesin në Radush? E din se si furnizohet Radusha me ujë. E din se sa njerëz së murën prej ati ujit, prej veshve që është i papastër. E din se shumë letë mund të bëhet ataj. Shumë letë. Me leje komunën, zbën kryetari komunës, këtu vetë bën. Pse vendbanimi i Rashës ka probleme të mëdha me ujë, ujin e ka aty. Dhe çdo krejt Shkupi furnizohet, Rasha ka probleme, sidomos Verës ka probleme me ujë. Kopanisa ka probleme me ujë, Bojana ka probleme me ujë, Llaskarca ka s'ka ujë, Bukovici s'ka ujë. Pse asnjë stacion filtrues në komunën e Sarajt nuk ekziston? Qerdhën që disa vite nuk është funksion. Shkolla e mesme ende nuk është funksion. 5 herë kanë ardhur ngurtë themel Musa Xhaferi.
Banë me ka një partistime, nuk e la për bes, më mësë më mashtrati, të vinsh 5 her ati i gurthemel. Pa kur gjo, 5 her gurthemel, se la, bare e di që nuk mund dalë shumë këtë në të gjendë. A gjitha këto gjëra mund të bëhen, vetëm që të insistohet, sepse janë para thjesht tonat, hisën që në takon. A nga në tjetër, shifë që ka të thotë projekt. Hidrosistemi Zletovica. Me këtë hidrosistem, thot, do të regulohet problemi afat gjatë për ujësielsin e 100.000 banorve të pjesës veri lindore të Macedonisë. Faza e para kjo, 100.000 banorë ujë përpije, krejtë vëjë ba. A faza e tjetër, thot, është problemi ujtës e tokave busore. Faza e tretë, prodhimi i rrymës elektrikë. Shifë që në thotë projekt. Dhe janë para pa 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Dhe gjitha këto projekte, ju Rafisi kemi stenogramat, prej kur jeni deputeti, keni votu. Partia jote non stop. I ka votu. Që se këtë bëjmë një projekt t'il për shqiptarët? Shumë, edhe shumë ma letë kushtojnë të shqiptarët për shkak se edhe ju, edhe unë konstatojmë se Zoti e ka falë me pasuri, ujin e kemi ati, burimet e kemi ati. Tu s'ka burime, shife. Qindra milion e euro, ndërtojnë. Hidrosistemin Lisiqe. Një projekt për furnizim me uj të banorve të qytetit Velesit dhe të fshatrave për rreth. Plus, kjo është faza e parë, faza tjetër dhe të sigurimin edhe me ujë teknologjik, para mendoni, ne për ujë përpije, këtu ju siguron edhe ujë teknologjik për ujitjen e tokave bujësore. Revitalizohet liçeni i Mladosit, që ne e kërkojmë për Treskën. Edhe këtu, 2011, 2012, 2013, 2014, deri 2017, kemi mjetë që ndanë, 25 milion denar, 25 milion denar, 16 milion denar. Programa për ujqen e luginës jugore të lumit Vardar. Thot, regulimi dhe përmirësimi i kushteve për jetes të populatës bujësore që jeton në këtë rajon. Thot, faza e parë është rehabilitimi, modernizimi sistemeve për ujqe, si dhe zgjerimi i sistemeve ekzistuese për ujqe në Mirafsi, Negorsi, Gjevgjeli, Gërqisht, Palurs, Vallandov, Kovanc. 62 milion denar, 46 milion denar, 66 milion denar. Ja projekte që janë. Ja këta flasim me fakt. Qa folje ti deri tani? Këshiltari ka votu, s'ka votu. Hajtë që kemi bo ne. Që kemi bo, që kemi votu? Që kemi votu? Halo ma keq. Miliarde euro, projekt. Ju lutëm, nësë të flasim gjërat ashtu si janë, e duhet të pranojmë edhe fajnë dhe përgjithsinë.